Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Diçka tjetër, çka ka treja nga jeta private për shkakun jeni lidhje? Jeta private ime. Oh. Jo, nuk jam në lidhje. Edhe ha, çfarë do të më pyesësh? Pyet. Jo, orda. A se sot do t'i them gjitha. Orda, po. Më tha diçka për se shpesh herë është përflit për lidhjen e Mateusit me Angelin. Po na për portalin shumë. Jemi lodhur nga kjo pjesë. A se jemi atash të ulë. Nuk është e vërtet fare që kemi qenë në lidhje dhe as do jemi ndonjëherë. Jo. E vërteta është që ne pavarësisht materialit muzikor edhe kohës të madhe që rrim bashkë me njëri tjetrin. Sa çesh ai? Edhe ku ke fjalën? Ne nuk kemi menduar ndonjëherë që do të vinte një ditë që tek të tjerët të përgojoheshim apo të përfiteshim si njerëz që janë i lidhur me njëri tjetrin. Ne realisht nuk e kemi patur këtë lidhje. Jo, çdo herë gënjejmë portalet, a? Në një herë çelloj. Në rastin konkret kanë gënjur ose nuk ja kanë zhvilluar në shenjë. Por ka një gjë që kur ti di ke njeh shumë mirë. Kur ti edhe po hezitoj shumë të shoh nga ana ime djathtë në këtë moment se ndjen një presion të jashtëzakonshëm. Kujdes çfarë thua, ka shumë të them. Çka? Në momentin që ti ke një misi të vjetër, njihesh me një person. Okej, prit pak. Ky është momenti. Ordani? Kohët e gjata në studio, udhimet e gjata, koncertet pafund. Bashkëpunime. Sigurisht që ti njihesh me një person dhe vjen një moment që për hir të thashë themeve, duhet të përballosh edhe faktin që ore jeti apo nuk je me Anxhelin, një jetë dhe gjatë gjithë kohës ti mësohesh me këtë je apo nuk je me Anxhelin. Dhe në këtë moment ti thua dalë një herë në mendin tënde. Stop në këtë moment. Domethënë. Ky është momenti që me ja vlet me bo rrugën nga Tirana për Anxhelin në emision. Se po ja thët, hajde të thuje mos e... E me i thonë që ja vetëm që ja vlen rruga me ardhë nga Tirana në Prishtinë për ty, po ja vlen gjithë rruga me e bo bashkë. Pse? Dhe mi shprej nëjë ndaj diqka për martisë ose diqka? Qa po thoni me? Me... Sepse, ja vlen me e bo gjithë rrugën e jetës bashkë. Qërë thua? Bravo! Po bravo! Po propozon, ani ka dalë më sigurt. Ti ke drejt me thon jo ose po. Njeri është po propozon, ka dalë burze. Ti ke kanë kopë emocionin këtë njerëz. Kamera. Shtet. Është kamera e fshet. Jo mor çu shi kamerat, fal fshet çu çu. Jo bi. Çfarë thua? Po tallesh tani. Po gjej, çfarë ti mendon që po tallen, ti më jep mjaftueshëm mua për të thënë po tallet apo jo. Ti tani frika jote është që po tallem. Okej, po tallem pra atëherë dhe shka.